Këtë debateve të ashpra mes Kryeministrit Rama dhe opozitës, ndërsa diskutohet në seancën plenare buxheti edhe paketa fiskale, më herët kanë qënë këto debate, ndërsa vion kjo seancë ditës sot me në një zhvillim sa i maraton, deri në orët e vona të mbrëmjes, ndërko lidhur me atë se çfarë është duke diskutuar për momentin dhe se çfarë pritet të ketë në agendën e saj kjo seancë e ditës së sotme, do të kemi në këtë lidhje të drejt për drejt kolegun Ermal Qorit. Përshëndes Ermal. Përshëndet Elda. Në fakt ashtu sikurse edhe ju e theksuat pak më herë, pritet që dita e sotme të jetë e imase e ngjeshur për të referuar edhe agendës, le të themi asaj çka është parashikuar më së tepër në rendin e ditës, pikërisht paketa fiskale, por gjithashtu edhe prej buxhetit vitit 2023. Në fakt, deri në këtë moment gjithçka është pasuar me diskutime dhe debate të forta në parlament, jo vetëm për sa i përket prej buxhetit, por padyshim edhe faktit të akuzave të hedhura nga Partia Demokratike për sa i përket edhe portit të Durrësit, një le themi iniciativë kjo, se themi një indicie e këtij debati ardhur vetëm nga procedura e përshpejtuar e kërkuar nga Partia Socialiste në të futur për të futur në fakt një projekt ligj dhe sigurisht që gjeti dhe mbështetje dhe miratim ditën e sotme me 62 vota pro, ku padyshim opozita reagoi në këtë aspekt, mirëpo debati është referuar më pas apo është pasuar edhe nga anë të deputetëve të tjerë të majorancës me të opozitës, jo vetëm nga krau i kryeministit Rama, ku ndër të tjera përpos akuzave, cili në drejtim të Partisë Demokratike për faktin e financimit të Rusë në këtë parti, sigurisht ka theksuar dhe i ka quajtur sërish ata pjesë të aksionit të Rusë, të cilët kërkojnë destabilizimin në vend dhe që janë financuar në mënyrë të drejtë për drejtë nga Rusë. E vërtetë Ermal, sepse ne i ndoqëm sa i përket edhe aspektit të buxhetit. Sepse ne i ndoqëm një pjesë të përmbledh tazimi atë se çfarë ka përfshirë debatet e sotme të kryeministrit Rama, do doja të dija se si është duke u zhvilluar në këtë moment apo ka një pauzë për sa i përket seancës dhe për sa i përket pjesës tjetër, pastaj që pritet të ketë ndoshta edhe diskutime gjatë orëve të pasdites në agendën e ditës sotme në parlament. Po, në fakt vijon ende diskutimi pa ndërprerje që në orët e para të mëngjesit. Paketa fiskale është ajo që merr vëmendje më të madhe dhe buxheti duke në fakt përplasur apo sjellë përballë deputetëve opozitës me të majorancës. Në këtë moment që ne jemi duke diskutuar është një numër i pakt diskutantës të cilët kanë përfunduar deri në këtë moment, janë afro 12 diskutantë përpos deklaratës së bërë nga ana e kryeministrit, por edhe të ministrave, çka do thotë që pritet që ky diskutim të vijojë deri në orët e vona të mbrëmjes, çka është parashikuar që kjo agendë për diskutim në parlament të zgjasin 2 ditë, ku padyshim në përfundim të saj pritet që të ketë edhe një miratim me vota, megjithatë ka dhe një mundësi tjetër në rast se do të rriqen disa deputet për ta mbyllur të gjithë diskutimin gjatë ditës së sotme apo orëve të vona të mbrëmjes. Mos harrojmë që fakti kur ka një kalim buxheti gjithmonë ka patur debate të forta, por ka patur një pozgjatje në kohë për shkak se të gjithë deputetët padyshim kanë kërkuar që të kenë kohën e tyre për të diskutuar në raport me buxhetin. Megjithatë, gjithçka pritet të vijojë live deri në orët e vona të mbrëmjes, pavarësisht diskutimeve dhe atyre çka pritet, ndoshta një mundësi mund të jetë edhe përfundimi gjatë ditës së sotme live në parlament, gjithçka pas diskutimit dhe më pas të vijojë edhe aspekti i miratimit. I miratimit, po e vërtet. Unë falenderoj Ermal për detajet që përcolle deri në këto momente, do t'jetë gjatë edhe ti aty bashkë me kolegët e tjerë për ta ndjekur këtë seancë maraton ditës së sotme. Të falenderoj.